Are, gangu. Are, Gucci. Mirë, mirë. Zio im i bukur. Love, Klevin. Ha buk, të bëft mirë. Brr. Jo, qa kujrë. Kam bler zagar, do vini për gjueti? Apo më tret mu? Kam bler zagar. Për zotin vi. Po se erdha vetë të dërgoj një dy shok që janë qefli për gjujt. Ah, man, vetëm hajdin. Në Të rregull. gati zagar. Më pyet edhe i herë se nuk vi, jo. Më pyet edhe i herë. Qysh pyesën janë, ah, ask you already, se di. Po zvi mër vlla, harrova, nuk Qysh di, vi. ti një malet më mirë. Nuk vi, jo. Ti një malet, ti i pari. Po zvi. Të? Po, a, ti bi shkurt kam frikë. Po i Nisu për Shqipëri, a je burr. Hajde ti këtu. Hiq denoncimi spion. Hajde këtu, hajde. Hiq denoncimi se spionon. Merr dhe dajën dorë për dore. Hajde. Po kemi këtu ngjitur ty të këpusim ne. Po. Shiko gishtin ç'a të bëjë Florian Marku. Edhe ty. Ik tani, ropshir. Pyet djalë. Ik ropshir. Ja, pyfshim. O Guç, O profesor, mos shaj, kam vlla se po. O vllai. Më A shajnë shajmë nga bre, motra, o prof. e heq vetën si musliman me mjekën. Qa ke? O profesor. E heq Profesor. vetën si musliman me mjekën, O, mbaj me profesor! Harun ty. Ti e babale qa do, vlla? Rri këtu si në një lëpirë se të respektova në E, fund. e, mos e prek babalën, o Po vllai. edhe ti ke fol pak keq për mua babale. Kari, ta fot kari më gojën, Ta vari shirop mu mpi dhe Të familjen gojën të qipë, Ma rrosh kari se buku ku je ti ja, vetëm hapësi për briskin. Ju do shajmi më, se s'ka më kuptim, varikar. Po u kam hënë fjalën zios nuk shaj, po ti vetë e kruj. E krujta i qitë me të drejtën pishman u bëra.